Partia Demokratike do të transformohet, ka deklaruar sot kryedemokrati Lulzim Basha nga një takim me studentë të shkencave politike të Universitetit të Tiranës. Në Sallën, ku zhvillon takimin e përjafshëm me deputet, Basha bëri të ditur se do të aplikohet një skem tjetër për përzgjedhjen e përfaqësuesve të PD-s në zgjedhje. Ne po përgatitemi të bëjmë ndryshime, transformime në Partinë Demokratike, jo thjesht dhe vetëm për nevojat e brendshme, po për t'u përgjigjur gjendjes ku është vendi. Partinë Demokratike të zgjedhurit të jenë produkt i drejt për drejt i vullnetit të antarëve të Partisë Demokratike. Duke demokratizuar Partinë Demokratike, duke e bërë Partinë Demokratike një parti totalisht të vlerave dhe të modelit evropian, ne s'pari ndërtojmë një garanci për betejën që kemi përpara. Garancia është që Partia Demokratike me këto vlera, si që zbaton sot brenda shtëpisë, ne s'do të zbatojmë në qeverisje. Studentët pyetën Bashën edhe mbi mundësitë për afrimin e të larguarve në Partinë Demokratike. Pyetja i shërbeu kryedemokratit Basha, që edhe një herë t'i bëj thirrje të larguarve të rikthehen, ndërsa u shprej bindur se Partia Demokratike do të shkojë përmes bashkimit drejt një përgatitje për përballje vendimtare me të keqen që sundon sot vendin. Studentët bën që edhe një herë të rikthehet debati mbi listat e përzgjedhjes së deputetëve. Në këtë pikë, kryeopozitari Basha u shpreh se sistemi zgjedhor duhet ndryshuar. Ai shtoi se sistemi aktual ka dështuar dhe shqiptarët duhet të njohin kandidatët për deputet. Dhe për këtë, theksoi Basha, po do të kryej reformë të brendshme, që do të çojë konsultim më të gjerë dhe hapje më të madhe për çdo që ka interes dhe kualifikime të shërbejë si kandidat për deputet.